Dialogun Kosovë-Serbi dhe presim që palët të demonstrojnë një qasje paqësore e konstruktive. Shpresojmë që procesi dialogut me Serbin të përmbyllet duke siguruar paqen dhe stabilitetin e qëndrueshëm në rajon. Turqia është e gatshme të ofrojë çdo mbështetje të mundshme për paqen dhe stabilitetin e rajonit ton dhe të jap kontributin nevojshëm nëse kërkohet kjo nga palët. Në takimet tona, krahas marrëdhënieve politike ndërmjet vendeve tona, ne diskutuam se çfarë mund të bëjmë në fushën e ekonomisë, drejtësisë, energjisë, industrisë, mbrojtjes dhe luftës kundër terrorizmit. Trajtuam hapat që duhen ndërmarrë për të rritur bashkëpunimin dhe solidaritetin ton kundër aktiviteteve të organizatës terroriste FETÖ në Kosovë. E falenderova presidentin Erdogan për përkrahjen e zëshme të Turqisë për antarësimin e Kosovës në NATO dhe në Këshillë të Evropës. Në NATO na bashkon orientimi, në Këshillë të Evropës vlerat. Në të dyjat na bashkon momenti kritik në për të cilin po kalon kontinenti Evropës. Një nga synimet tona kryesore si qeveri e Republikës Kosovës është krijimi i një mjedisit favorshëm për të tërhequr investitorë të huaj në mënyrë që të krijojmë ekonomi të qëndrueshme. Turqia është ndër partnerët ton kryesor ekonomik dhe tregtar.